shihën në çdo pjesë të maleve në Kamenic. E në mesin e kërpudhave që mblidhen është edhe tartufi, e cila është më e rallë. Përveç pamjes e veçantë që ka, ajo ka edhe disa veçori tjera që e dallojnë. Për to flet udhëheqësi kompanisë grumbulluese në komunën e Kamenicës, Fatmir Krasniqi. Tartufi, më thonë të drejtën, nuk bën pjesë edhe grupin e këpurdhave, është më tepër si zhardhok. Ai rritet 19, diku 20 deri 30 cm. Për më zhvillu një tartuf në simbioz shembl me drunin e ahit apo qarit, ndoshta i nevojitet ku më shumë se 20 vite. Veç tjera shkrasni që të regoj dhe për çmimin e lartë që zakonishitet ky lloj kërpudhe. Tartufi i zi, dikun ka 100 deri në 200 euro bën, se është e ka fuqin ma dopt, ndërsa tartufi i barë dhe këmë përmenë çmimin 800 deri 1200 euro kilograme. Me që nuk gjendet në bitokë, mbledhja tartufit bëhet në një mënyrë jo shumë të zakonshme. Më mirën kur haset tartufit dhe ai gjendet sidomos me qenë të cilat janë të specializuar për gjetjen e tartufit, ai ka një aromë jashtëzakonisht një aromë të mirë. Veç grumbullimit të tartufit, kjo kompani brenda ditës kultivon edhe disa lloje të kërpudhave.